Sot në emisionin Folia ju prezentojmë me programin festiv të vitit të ri në American School of Kosova, e cila edhe këtë vit si çdo herë tjetër u përkujdes që të na sjell magjinë e festave më afër se kur. Në pjesën e dytë, njihuni me artistin Liki, ai na tregon për rrugtimin e tij në muzikë, si dhe për projektet e reja që do të sjell. Pavarësisht se si e kemi kaluar vitin, ka gjithmonë kujtime të bukura për të kthyer pas, si dhe gjëra emocionuese për të pritur për vitin që po vjen. American School of Kosova u përkujdes që edhe kësaj here, si çdo herë tjetër, festat e fundvitit t'i bëj sa më magjike që është e mundur. Unë jam Vesa, jam koordinatore Early Childhood Education në American School of Kosova. Dhe të të ne si shkollë, gjithë në gjithë fund vet, angazhojemi që ta mobilojmë ose ta dekorojmë një ambient sa më festiv, duke fillu dhe me të prej përgaditjeve të programit në të gjitha nivellet, prej parashkollore diri të middle school, po ashtu ne kemi një menajgjime të mrekulueshëm i cilin am bështit gjithmonë në gjithë iniciativ që na e marim, po ashtu edhe këtë vit, ne kemi dekoru një ambient sa më festiv, në të cilin të gjitha mësuzet jenë angazhu që me pas një program sa më kreativ, dhe pikat muzikore të jenë sa më të bukura për prindërit tonë. Që ka na veçanive si Early Childhood Education, është që ne kemi një bashkëpunim të mirë fillë mes mësuseve, stafit, operativës, menajmentit të gjithve, ku së bashkë me punën e palodhshme të mësuseve edhe të fëmijëve tonë, kemi arritë të thurim ose ta bashkojmë këtë program në mënyrën sa më të mirë të mundshme. Normalisht përgatitjet fillojnë një muaj më herët kur i dim që kemi prind prezencë, i japim rëndësi çdo detaj, domethënë tu fillu prej skenës, prej pikave muzikore, pajisjeve të cilat na duhen neve për me qenë programi ose pika muzikore sa më kreative me qenë, domethënë e pëlqyeshme prej prindëve, po ashtu edhe prej juve. Atëherë domethënë në shkollën tuaj në American School of Kosova regjistrimet janë të hapura për second semester apo për semestrin e dytë, po ashtu edhe në Early Childhood Education ne jemi gjithmonë të hapur, ju mirëpresim, erdhni na vizitoni dhe bëni pjesë e ASK-s. Unë kam festu festën e dimrit. E kena përgatit një program për vitin e ri. Dëshira ime për këtë vit është me rasun burë për jashta. Unë kam emrin Burra, Mustafa. Edhe unë i kam kote regjiz, ma ka bëzi në postanin. Kozua vitin e As a proud principal of Early Childhood Education Community, I am thrilled to have you here to celebrate the joy and creativity that our little stars have brought on stage today. Your support means the world to us, and we hope you'll enjoy this magical day of winter wonders, crafted with love by our talented students and teachers. Thank you for being an essential part of our community. And let the festive begin.
Unë entuziasmona shumë, kur kanë sidomos fëmijët programet, edhe me tregu drejtën, sa dje me para, që ku marrë prej prindve, për mi nxonë ulset e para, i marrë shumë seriosisht, edhe kalova shumë mirë, po pjesa më e bukur e programet, janë gjëra spontane që i bojmë fëmijët, që ato më knaqen mas shumë të. Vajzën e kom pak ma qitë, edhe e dita që ajo i përmbat programit, po për djallin e di që o shumë spontane dhe shumë energjek edhe që shepat, iki komplet jashtë kongës dhe që ka pas, po nuk më imja ndryshu karakterin edhe dëshirat e ti që i ka. Sidomos për pjesën e mikrofonit ka qef ashtu me dalë për para, me bu diçka që me marrë vëmendjen, po unë nuk tentoj asë njëherë me ndryshu karakterin asë njënit edhe nuk është që buna nërvëz, qashtu qysh janë qashtu i akseptoj. Me të regu drejt, jam shumë emocionale sa i përket pjesës të mive, edhe bile një natë e kam pas, një dit e kam pas shkolla Crazy Head, edhe kom nej të natën t'ju punu vet kapelat, e azrenin ora dytë natës që ashtu po këthejt, tha Elita i normal, sa seriosisht i merë këto sfidat, tha është normal se unë e të ndoj fmi gjithmon mundi mirë dhe me një që unë jam prezente gjithmon për ta. E një rast kërë më kanë dodhë për Halloween, kom shku me ko, por e kom zonë venin rënin e tret, edhe zëri nuk kom ka po edhe kom po, sa shumë u patë mërzit të në kohën kom bërtit zëri, nuk kom kanë dëgju, edhe kom posa shumë pa ndikun të disponimin e ti. Ta është sigurona që gjithë mund me nëzom vendin e parë. Ju uroj gjithve festat e fund vitit, spari po që të shëndet, që ajo është ma rëndësishma, tjerat kërë kemi shëndetin i bojmë vetë. Ndërsa për fëmijët, veç më knash, më shiju jetën, kanë ko bëllë më marë me dertë edhe obligime. Unë jam Anila, jam në anaja Dorës edhe Ambrës, dy vajzave këto, Adora 5 vjeçare dhe Ambra 2 gjys. Shumë knatësi, natyrisht, e kemi mirë prit me shumë qef fesën e fund vitit, edhe si qdo vetë o që shorganizohet, kjo është skenë është e vogël, po sigurisht për shmi tonë është shumë e madhe dhe na me shumë emocione, vinjëm këtu për me po dëzli tonë. Për shëndetje të gjithve, jam nëna e mjaltës, jam shumë e lumëtër për gjithë shka që organizohet këtu në American School of Kosova. Si gjdo herë, si gjdo vit, shumë knajsi në programet që këta i realizojnë, e di që shumë e fështirë me punu me generatat e olta, por si do që tjetë e realizua në mënyrën më të mirë të mundshme. Masi veç mua, mjo alta generat shumë e vogël, që dy vite unë vi në gjdo program që organizohet edhe e shia jashtë zakon e shumë emocionoham, jo vetë me vajzën time, po me gjithë fëmijët e qaq energji që të mirë që kanë, ta mushën zemrën kështo 100% me pozitivitet. A je lodhë duke pritme të publiku komunikata.
ke dërgu qindra e-maila, e ke thirr shumë persona dhe në fund lajmi nuk ka arrit në vendin e vet. Këti frustrimi i ka ardh fundi. Tash për herë të parë në Kosovë, me OTS, teksti juaj original postohet direkt në faqen e Kosovapresit dhe shpërndahet në qindra e-maila duke kontaktuar media, institucione, banka, organizata, biznese dhe individ. Shpërndahet edhe në rrjetet sociale. Shikueshmëria rritet dhe ti komunikon me audiencën tënde sakt e shpejt. Për të përfitu nga ky shërbim, kontakto në OTS@kosovapres.com apo thirr në +33 45 251 565 në WhatsApp e Viber. Shtatë herë më shumë, vitamin D, nëse e merr, as vetë nuk e nje. Koska të forta që zdin me të thy, mos hara, ne mendojmë për ty. Për zhvillimin e koskave të shëndeshme deri në moshën e foshnjorës, fëmia juaj ka nevojë për 7 herë më shumë vitamin D se sa një i rritur. Hip Kombiotik, qumësht vijues, gjithçka që fëmiut i duhet për të rritur. Dafür stehe ich mit meinem Namen. Nëse qumështi i parë nuk është qumështi nënës, atëherë duhet të bëj gjithçka si duhet. Kjo është arsyeja pse qumështi ynë kombiotik vazhdues është bërë nga kulturat natyrale të acidit laktik dhe në cilësinë më të mirë organike, duke u frymzuar nga natyra. Dafür stehe ich mit meinem Namen. Përshëndetje mes emisionit për Lea, si çdo të ditë po takohemi edhe sot, e jemi në rubrikën shumë të pëlqyer për juve, jemi në rubrikën e bota e talenteve. Unë sot kam një djalosh mjaft të talentuar, sot e kam nderit që në emision ta kem Legin. Legin, shumë faleminderit që ke gjetë sot kohë për emisionin për Lea, me ardhur deri këtu te na. Faleminderit edhe për juve. Fillimisht tregon pak për veten. Kisha dashur me një linjë prezantim të shkurt. Unë po besoj që shumica dhe i kanë dëgju këngët tua që i tashmë edhe të publikuara në rrjetet si YouTube edhe në kanalet e tjera, por një prezantim të shkurt për me njoft më shumë Leke ndoshta nga afër. Po. Unë jam Leke, jam një artist i ri në skenën muzikore. Edhe jam nga komuna e Podujevës, jam një djalë 18 vjeçor. Edhe merrem me muzikë. E kom pasjen, këshirë me bëllë profesion. Sa e ke tregon muzikën, a e ke do ashtë që e kom fmi, ose që ta është viteve të fundit, ja ke fillu. Tregon pak që shka linda i historia jote me muzikën. Historia jam është konë që muzikën e kom dorë zgjeth. Edhe këm konë si fmi, shamull, familja jam kërë bishën me flejt, kërë në rohën e dhe në trenë kotërën e jëmë dollë, edhe këm qënë një instrumenton në televizor, këm shkru tekste. Ku je frymzuti prej teksteve, nga shta prej jetës, ose e ke pas në një artist, ose këngëtar që t'ka pëlqy, ma shumë? Po, kolegë. Ka në këngu. Kolegë. Kolegët. Kolegë në këngu shumë, përse është mo, u kësi në fej. Okej, cilje? Fere. Okej, fere dhe këngu. E këm dorsht për... Gjila në gjitë i këngu. Veç feren. Veç feren. Në këngu tënë për ferëm ka pëlqyë edhe. Ja, ke njësë edhe me shkru tekste, të më thonë vetë. A e kam vrejt anë i tjertë që po ki talent me shkrujt, kush e kam vrejt në dështë të më fillem? Këm ma spori këm pull me familjarë të mi, me prindit të amë babon, edhe këm thonë pëdu me i muzikës. Qa ka thonë? Êshtë familja gjithën përkra. Okej. Mu mdo këtë që nuk muj adin me arrit me i bindë ato që one ku mu bo dikush i njetë, që ata dhe luftej edhe përnej shumë për atë ditë. Më dëgju që ti prej moshës shumë të hershme, ki fillu vetë me punu, sëpse që shë tha edhe vetë, ki dosh që me arrit me forcat e tua, pa më bështetje, unë në dy që prind të më bështetje, në familja të bështetje, po ki dosh ti me forcat e tua me arrit, edhe mu më ka pëlqy shumë historia jote, po kisha dosh pak me në tregu edhe te me elaboru. Për publikën. Po, unë e pej moshës një mletës e doma dveqore, nuk e di sigurët, ja kom njës me përnu edhe kom dosh me që atë përre shambull që i fitaj, me ishti muzikë, ose në karirën tamë për tarmen. Ki investu dhe më thonë për vete. Pa. Shumë mirë. Ta është i ki kongë të tua, i ki kongë të tua të publikume. Tërgëm pak që shukona e ndinja që të jakë e arritë me publiku kongë të tua, dhe sa ju në gëzu përëndrë në këtë rast, se të thotë që do një binda ta me një farë mënyrë, që jakë
që kemi ja dalë vetë dhe ja ke dalë, i ke publiku edhe këngët e tua. Tregon pak që shukon ajo ndjenja, ajo në zuprend, anashtë se kam prit. Ja, e kam prit dhe, si thosh edhe maherë, të gjithëm kam përkro dhe në ashtë ata janë gëzu ma shumë sone kër e kom publiku dhe kër e kam po që një muzike jam ja të jetë mirë është të bo e shikushme. Po mdogët që ti ma shumë ke pas dëshirë edhe me gëzu edhe prend, se sa dhe për vete. Për ne e mas shumë ti për mi bo krenor ato dhe. Sa e krenor? Ure po besoj që e shumë krenor. Krenor, po e thash edhe ma heret që mdogët që nuk jem të i bindë shumë. Në që ata, thash, unë e kalëzua dhe rosin, në ashtë adejnë 3-4, këmë punu me muzikë, e më ka dushë, më ka doshtë më quherët nesit për me shku në punë. Qatë kanë thonë për shumë, latë kanë thonë të pusha. Po, bërë flajë pusha, se e jasë gjojmë, jasë gjojmë mërënin dhe punujmë. Ju ke dhimë, të ashtë të kanë thonë që edhe të ashtë i ri, po halua ma i vogël edhe ju ke dhimë, ka thonë së po pusha edhe. Ka posë rrasë që jem shku në punë edhe pa flajtë heqë. Se dëshira. Qështë ja ke atit me pas ka të shumë më të për jetën? Dëshira që me konën e dykushin jetem, edhe më ka shti me punu më afert. Oke, e të rgona për kongë, se folëm për sakrifisa që i ke bo, që po besoj që edhe për dëgjusit jonë fjallë dhe këshiva shumë të mira, që ata me mësu dhe me ditë vlerën e pareve të tua, që fitojnë edhe që me arrit edhe me forcat e tua, jo gjithmon të më bështetë ndështë të të dikush tjetër, po dhe me atuale dhe vetë, se jo, po gjithmon me bështetjen edhe të familjes. Normal, normal, po. Se dhe pa ta nuk kemi u shkollë. Leki, ti e përmetëm që i ki kongët e tua, ja ki arrit, po besoj të ashtë edhe i ki publikume edhe në kanalet e YouTube, unë përshryzoj rastin që me i tregu edhe shikuzve që me një në kanalin të YouTube edhe me i dëgju kontë, unë e ku ma mëri me i dëgju disa për tyre, edhe tregom njerët për tituj që i kanë edhe më ndi flasim për rene-rene për to. I këm 6 muzikë publikume në kanalin të YouTube-es, edhe e pora u konë në vitin 2021, në 10 orë 2021-es, dhe më pak para vitit 3, para se me i gju raketat e ku më publiku, edhe u konë në mëllëtove. Okej. Në mëllëtove? Po, me mëllëtove një sa vitin e rita e në. Po, dhe me bombardu. Po, me e jërë. Alle nuk konë muzika e dytë u konë në shkërt. Me dy të ramejt shkërt u konë që të. Dhe pas kësë ashtu, kështë vitin 2023. Veç me... 2021 e këmë posë muzika në mëllëtove. 2022 e këmë qitë ato. 2023, nuk i di sigurët me dota, e këmë qitë, e treta është foje, e katërta është korma, e cëla në e preferoj mas shumë të kormën. E dhe në preferoj korma. Ta në është freestyle, e këmë bo një freestyle, pak me kalëzu edhe për vetën, me kalëzu që si këmë gu kërë prëfat. Me kalëzu që i djë në qështë. Ta i dikur... Të ne, ta shaj si e në torë, shatë sa start e publika edhe një tjetër. Të qesë edhe një dëdhemshme se këta vujnë. Janë dëbushëm, janë emocionaj. Po të mirë janë. Po, jetë mirë janë, jo lasa mirë janë bëllë. Okej, këto një paske kushtu mërë gjymëtarve, a? Që me vujtë ka pak kjarë, me shumë muzikën, pak ka qytetim, usilë me bëgjira. Ka në qava, ta mi qenë gjomot edhe. Okej, tregëm pak, e përmendit që Korma është një ndër preferume të tua. Pa. Tregëm pak, ku dy janë ty ndështa inspirimi për me i buqë të kongët? Për jetës. Për jetës, a, se Korma ke gogja, gogja ke lënduse. Më s'ka lëndu në i qikë. Ju, më pëndrejtë në ju. Ja. Heqa. S'pjoja për rostë në që me më lëndu. Pse për u është? Por unë amë më mirë se me më lëndu. Së që këllit edhe është proces i jetës. Ja, më e, anë e së përdu që të proces me bërë eqë, pro. A, e shë që përdu direkt. Direkt i përdojnë veç qëta. O nozën në shpe edhe shtë ka o të edhe mujtë. Qështë? Kësmet. Ku është me gjithë, që është të thuj se... Ka ta të ule, të nëtë bon. A, në se, ti halua i ri, kështë që e ki ko. I ri. Ta është me projekte, apo të shkrujnë vajzat të rëgëm? Ka pak. Ka pak, po të shkrujnë, po të shkrujnë videoklipe, piu pëlqenë, po të shkrujnë ka pak. A pi ngucët e ma shumë, apo të ngucën? Ja, ma ngucën, si buta dhe në
Po m'gucin vajzat. Po m'gucin ty. Po m'lojnë me n'guc. Okej, e për të tjerat? Për tjerat kongët? Nuk e di, di so me tonë se kam shumë muzikë, do më thonë që tekst e sene, që ja ku m'ble beatat, ja ku m'ble të natë. Po qatë shumë u kam bosë për di dhe cilën me gjetë për me qitë. A po kuptën? Qëtash për qëtash, ta kemi publiku ndë një projekt tjetër, apo për atë dështë ta më kry vite e me fillu vite në shtarton? Te këshyëm vitriane e qa vëbojmë. Qa vëbojmë, pushëm se tash edhe djetore dhe kemi pak... Kena pak nevoj për me pushu, për besaj. Qëta shkojnë e të pushu për me ngu kongët? Po, dhe jetë nga shumë. Qep, shumë marketingu i mirë, që ka të fanë? Okej, Viki, të regon pak, unë për besaj që ti vetë se je djallë ambicios, edhe ki edhe ambicje dhe për të ardhme. Të regon pak që ka kinë planë mas shumë të që do një arritë. E përmendet që ki shumë plane njët. Shumë plane njët, shumë plane njët. Zdi ka njerë në cilën më fokusit. Dy ka po t'janë që ju vullnat pak, hajde edhe neve t'a gjejmë vullnetin. Ois. Se po më që di se je djallë shumë i rinë mosh edhe ki shumë vullnat, që është pak shumë e rrallë, si do mos te këri një ajon, se pak jemi ashtu të demoralizu prak edhe për jetës, po ti po besoj që tash me që t'intervjiz vetë se i ki motivu shumë prej shikuzve, që me po edhe njën pozitive edhe për jetën, edhe vetë që nge po ashtu shumë pozitiv. Unë them që, mënoj për thëmë për veti, që pa punu nuk o kërgjë. E unë kam qa me punu shumë. Jo është me një lami i shamull, jo veç për me një punë, për në shumë puna. Unë të kalëzova punëj, merëna me marketinga ka pak, bëj muzikë, tekstet vetë, shumicën vetë, jëmë të dosht me bëllë në studio temën, si digitarë mësë nështë të bëjë dhe bita vetë. E është një ndër prej andrave tua me bo bita. Kujti kështë bo bita, cili të reperë? E përmend e Feron, po Feron tash... Jo, tash Feron. Nuk e kemi në skinë. Cili të reper, ose mundet me qenë edhe jashtë në një reper që kishe pas si ndër? Se di, më menaj vesh vetit bita. Po që ma kishë pagu në e kush ma shumë, po më pëse e, jam i hapën për... Po, dikujt për shumë vire për ti kishe pëlqy me naj bit ose me naj repturë ose diçka, edhe kishë do është me ta blejt. Spo për me, ne ma këllik, cilë dhe ne ade blejt, kër t'ja nisi me bo bita... Thirja, po? Po, qyshë jam rëmë thirën edhe... E bashkune me cilën reper kështë do është me bose, me këngtarë, këngtare? Jo me aptë për bashkëpunime, për me këndush. Ok, po të cilën kështë do është. Kënë e ki pak ma favoritë, ose këngtare, më dhëtë me qenë edhe këngtare. Ti tu repu, tu repu vatë. Me lekin, kështë ka bëhë një bashkëpunime të furt njerë. Lekin, a? Leke fëtë leke atë. Leke fëtë leke. Hajde, hajde, hana një amër. Nuk e di, nuk është që kumë Kalzova, jam i hapë për bashkëpunime me këndush, nuk ka problem. Ok, na i këngëtore që preferon ma shumë, që i kishë shku për shumë dhe saj një refren, ti ture po vajtë, diçka? Heq as një? Së përdu një jepë fomë. Hajde, hajde një amër, hajde se dikon e ki pak ma shumë nga me që afë. Hajde përthoj me Lindën. Me Melindën. Vala po, unë përbësej që ishtë përshtuat me Melindën, se dhe jo... Gogja e kua zonin... Qyshtu, pak. E la jo vajten ka pak edhe une. Ok, a kështë do është me bu... Dë më thunë, zhëndri kështë ku pak ma sloa, një muzikë pak ma qetë, pësumë. Pa, pa, pa. Se i shkojnë edhe aso a i baladat, gogja. Kalëzohën jam i hopën me cilin dush artist. A i vesh e njësë muzikën e vetë, ma qënë, mu unë ja vazhë dhe ato tjetërit. Je, dë më thunë i kështë shumë, nuk i apërton. Ajo, kryo e varpune. Ok, Leki, a kje dhe ndo një mesaj për shikuset që përra shikojnë dhe që ka me ju thonë? Dhe që me thonë punën e sa ma shumë për talën dhe në ju, mësë se prit një dykush më orë me ju një mu, për punën e shumë që ti më bo dykojnë e me një mu, jo me të një mu ty dykush. Dhe që ta është ti ki përbesoj që e kanë kuptu që du të me punu shumë? Au, pa punë s'ko sen. Leki, po të alenderoj shumë, a kje dhe diçka tjetër me shtu? Me të ndëgju diçka të nare po vatë, hajde. Përshëndetje se, ne e një zgju. Qysh për ju e zita e një mirë të kalu. Vazhdojna me dy orën, intervjistën me gjiru. Që e tja e mirë, dhe të gjojë dhe të tjetër për me shtu. Ju të regën dy ora kër intervjista ku më interpretu. Të një gadaj?
në kanalin e Dugaxhinit ketë me shku me shiku. Shumë e bërë. Faleminderit shumë. Ke spontane. Asa nuk e plite se pash me të zonë kështu pak se... Surprizë. Shumë faleminderit që ke qenë pjesë e emisionit Folea. Po besoj që kena mu taku edhe herave të tjera, pse jo. Emisioni Folea gjithmonë i ka dyrët e hapura për talentet që punojnë fort si te. Faleminderit edhe për ju. Faleminderit shumë edhe Daniel. A je lodh duke pritme të publiku komunikata. Ke dërgu qendra e-maila, e ke thirë shumë persona dhe në fund lajmi nuk ka arrit në vendin e vet. Këti frustrimi i ka ardhë fundi. Tash për herë të parë në Kosovë me OTS, teksti juaj original postohet direkt në faqen e Kosova Presit dhe shpërndahet në qendra e-maila duke kontaktuar media, institucione, banka, organizata, biznese dhe individ. Shpërndahet edhe në rjete sociale. Shikueshmëria rritet dhe ti komunikon me audiencën tënde sakt e shpejt. Për të përfituar nga ky shërbim, kontakto në ots@kosovapres.com apo thirr në +33 45 251 565 në WhatsApp e Viber. 7 herë më shumë vitamin D, nëse e merr as vetë nuk e nje. Koska të forta që zdin me të thy, mos hara, ne mendojmë për ty. Për zhvillimin e koskave të shëndeshme deri në moshën e foshnjorës, fëmia juaj ka nevoj për 7 herë më shumë vitamin D se sa një i rritur. Hip kombiotik, qumësht vijues, gjithçka që fëmiut i duhet për të rritur. Dafür stehe ich mit meinem Namen. Nëse qumështi i parë nuk është qumështi nënës, atëherë duhet të bëj gjithçka si duhet. Kjo është arsyeja pse qumësi ynë kombiotik vazhdues është bërë nga kulturat natyrale të acidit laktik dhe në cilësinë më të mirë organike, duke u frymzuar nga natyra. Dafür stehe ich mit meinem Namen.